sa kohë është ndodhesh këtu? Unë për një vit e gjysë. Më bëj 13-14 vjet. Këtë muaj më gjesh muaj. Ku 6 muaj e ku 14 vite kohë e kaluar në shtëpinë të moshuar veteran. Arreti jeta ime me përfurën atyre, se unë kam motër vëlletë këtu. E ato me sotën këtu, tani se ato e mërgjitëm që nuk pujë një herë me jatën. Arsyet pse janë zhvendosur në këtë shtëpi të përbashkët janë të ndryshme, por të ngjashme kanë buzëqeshjen, kur ju thamë se shoqata, çunat e Bostonit, kishte dhuruar shumë sende që ju nevojiteshin, e aq më tepër që do të kalonim një ditë së bashku. Sot çfarë do bëjmë? Sot do bëjmë ndeshkën të kafja, pi një kafe. Do knaqemi? Knaqemi, të falenderoj me gjithë shpirt. Më pëlqen që dita fillojnë ndryshe, më pëlqen që ka njerëz dhe miq që kujdesen, më pëlqen që sonë ndhurata për të moshuarit, se pa dyshim kjo është një shtëpi e madhe që ka nevoj për gjëra dhe për të përmirësuar gjithmonë e më shumë. Një faleminderit nga të gjithë edhe nga unë personalisht. Jo, nisemi! Nisemi! Do knaqemi! Disa mezi po prisnin, e disa rrinin ashtu, mendueshëm. Të ku dhëtonim drejtë qëndrës, disa hapa ishin të nxituar, me padurimin për të arritur në destinacion. Përveç bisedave të ngrohta, të qeshurave e konsumimit e një mbërsire, u përpoqëm që të moshuarit të argëtoheshin. Pa, pa, u knaqëm shumë, faleminderit për jush. Gjo që na keni dhënë, e u istosin të mija, po e kalojmë shumë mirë, dhe i sa po të me bullë duke qeshë, pa që një jetë të luptur, dhe realizoshin të gjitha detyrat që kini ju me shpirtin të ujë. Këtu me shoqetona, diskutojmë, i falenderojmë shumë. Unë jam kënaqë shumë. A e gëzua të gjithë. Keni shëndetë e vetëm të mira. Gëzuar pa jo me i nuse, inshallah. Po të tjerët? Të tjerët edhe ata, kush po s'ka kanë nuse, edhe ata marën e i nuse. Po si mundon nuse? Gëzuar! Me këtë urim, e duke ju premtuar se nuk do të ishte hera e fundit e takimit me njëri tjetrin, i përcollëm për në shtëpinë e tyre. Pak sa i lodhshëm ky udhëtim, deri në fshatrat më të largëta të Shiakut, takuam 7 familje me njerëz të ndershëm e të thjeshtë, të cilët dukshëm thërrasin për ndihmë. Edhe për këto familje, shoqata Çunat e Bostonit ja besuan emisionit Stop, misionin për të mbushur tryezat e tyre boshe. Kam okej se jam, s'kej ku ta çosh, vetëm invaliditet po i maj. Kjo është Afrodita, të cilën sfidat në jetë e kanë lënduar ca si shumë, por e kanë bërë edhe më të fort. Allahu ja shpërbleft. E përveç ndihmave ushqimore, me shlyerjen e borxheve, ndoshta i lehtësuan paksa peshën e vështirësive që mbanë mbi supe. Zonja Afrodita merr ushqime me listë që ju e ndihmoni. Mund të më thosh pak shumë ta likuidon? 375. Me mishe me shpirt punojnë krye familjarët që do të njihni tani. E përsëri nuk ja dalin dot. Kam 5000 dhe unë dhe nosja. Me çfarë merren, me çfarë të ardhurësh e tonë? Me bujësi, nim sociale edhe asesent tjetër. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe juve, respekte për stopin, falenderoj gjithë stafin. Në bujësi ima të shumë për, i herë bëhat, i herë zbëhat. Më shorti në sërë të smurë? Po, më smurë me lëngjitë, ka kalu në 2%, mi lachë. Rëfsht, faleminderit shumë për jush. Por, si mundi mbaj lotët kjo nënë? Dy fëmijëve të saj nuk po arrin dot t'ju plotësoj kushtet më të domosdoshme. Me rastin e bajramit, ju kemi sjellë një shumë monetare të gëzoni bashkë me fëmijët. Është një shumë e vogël, ta keni, nuk e di, për të mbuluar në një shpenzim, por... Faleminderit shumë, jash për dhe vëzohat një uve. Jeni dhe ju mirë. Tani është momenti të gëzojmë 4 familjet të tjera. Një qofshit në rëmë, faleminderit, e bofshit hajër, për vetën të ujë gjithë. Shumë faleminderit, që adhe e bofshit në më mirë se janë është. Më spafë që këtë më syrë djegë e... Faleminderit shumë për respektin, e i vidi marshëm, inshallah. Shumë faleminderit, bofshin hajër, si qofshin e rofshin, apo i tofshin. Kërëm vë dorën zemë. Së bashkë,
me gjithë ju. Falenderoj shumë.